Rritja e kapaciteteve të studentëve lidhur me mënyrën e debatimit, zhvillimi mendimit kritik, profesional të tyre, si dhe vlerat demokratike, janë në qendër të disa trajnimeve që janë duke u kryer në Universitetin Fanoli të Korçës. Kanë qenë studentët e ekonomikut ata cilët kanë marrë pjesë një ditë më parë në këtë trajnim, duke u fokusuar në debate profesionale të degëve për të cilat ata studiojnë. Ky program debati zhvillohet në 12 universitete në vend, ku përfshihet edhe Korça. Programi i debatit ka nisur që në 2019-ën. Dhe pikat kryesore të tij janë rritja e kapacitetit të studentëve krahasimisht për specifikisht për debatin, rritja e zhvillimit mendimit kritik të tyre, mendimi racional, vlerave demokratike dhe si ata mund të bëhen nëpërmjet debatit dhe vlerave që vijnë me të, se si mund të bëhen qytetar aktiv në shoqërinë e tyre, pra të ngrenë zërin për problemet që kanë, por edhe problematikat dhe aftësitë e nevojshme. Bashkë me debatin sigurisht aftësitë që fitohen janë edhe aftësitë e nevojshme, tashmë të cilësuara si dhe hapësitë e mijëvjeçarit. Programi i debatit implementohet në 12 universitete në të gjithë Shqipërinë, shtetërore dhe private, në Shkodër, Korçë, që jemi sot, në Vlorë, në Elbasan, në Durrës dhe në Tiranë. Janë 12 universitete në të cilat ne trajnojmë klubet e tyre të debatit, ku bëjmë pjesë trajnimeve të ndryshme. Për në lidhje me debatin dhe aftësitë që fitohen për to. Gjithmonë nisim të rrisim kapacitetet e tyre pavarësisht backgroundit që ata kanë, që në fund të marrin më të mirën prej tyre. Pra, niveli është i ndryshëm, nuk mund t'i përgjigjësoj të gjithë, ama mund të them këtë që dëshira është e madhe dhe e mirë nga të gjithë ata për të rritur kapacitetet e tyre. Sigurisht që aftësitë dhe niveli, qoftë se i referohemi kështu, rritet kur ata bëjnë dhe pjesë e turneve, ata kanë mundësi që të bëjnë pjesë e turneve të ndryshme, rajonale dhe kombëtare midis universiteteve. Un kam me Junior Achievement-in, me programin e debatit të tyre, që para pandemisë që kanë filluar, dhe jemi akoma në serinë dhe në blokun e partë të trajnimeve që bëhen për studentët. Normalisht janë shumë të vlefshme, sepse kudo sot hymë në bisedat të cilat, në të cilat personat të tjerë kanë mendime të ndryshme ose argumente të ndryshme dhe sigurisht që ne duhet të kemi qetësinë për të pranuar mendimin e tyre dhe për të dhënë edhe mendimin ton. Normalisht që këto trajnime janë mjaft të vlefshme për çdo fushë, jo vetëm për ekonominë, pavarësisht se fillimisht ka filluar si debat economics, pra me fushën e ekonomisë, edhe përgjithsisht janë studentë ekonomikut. Trajnimet do të vijojnë përgjatë një viti akademik, ndërsa do të kryhen edhe debate ndërmjet studentëve nga universitete të ndryshme.